Faleminderit, zoti Kryetar! Të nderuar kolegë, Për 12 vjet me radhë, gjatë tri mandateve të njëpasnjëshme, kjo qeveri ka ngritur në Shqipëri një sistem të mbyllur, të kompromentuar, të korruptuar, një sistem që nuk njeh as ndershmëri, as përgjegjësi, as respekt për qytetarin, një arkitekturë pushteti që ka në thelb të saj pikërisht korrupsionin galopant. Jo zhvillim për të gjithë, por një ekonomi të pakicës; jo shpresë, por varfërim. Në çdo ligj të votuar këtu në Parlament me dorën lart e kokën ulur, në çdo vendim që ka cenuar parimet më themelore të financave publike të ekonomisë, janë shenja të një keqbërjeje sistemike, që ka plaçkitur të ardhurat e qytetarëve shqiptarë për t'i shërbyer një grushti njerëzish. Rezultatet e kësaj rruge të gabuar nuk duhen kërkuar larg, ato janë përpara syve të çdo shqiptari: një vend që rrudhet çdo ditë nga largimi i të rinjve, një shoqëri që plaket nga mungesa e perspektivës, familje që paguajnë çmime të larta për produktet bazë të jetës së tyre, ndërkohë që shohin taksat e tyre të treten në projekte abuzive, në koncesione të pashpjegueshme e në investime që i shërbejnë vetëm një grupi të vogël qytetarësh. Ky është realiteti i Shqipërisë së vitit 2025, një vend që shtrenjtohet përditë, ndërkohë që zbrazet çdo ditë, një vend ku qeveria i ka kthyer sytë veç nga klientët e saj e jo nga qytetarët. Askund nuk duket më qartë kjo prirje e rrezikshme sesa në bujqësi. Për të gjashtin vit radhazi, sektori që duhet të ishte gjeneratori e shtysa e ekonomisë, sot po lëngon në krizën më të thellë të këtyre tri dekadave. Dhe pse? Se një ish-ministër i Financave, që dikur e lavdëronit e e quanit vizionar, sot i arratisur, vendosi të mos i japë zemër prodhimit shqiptar, por incenerimit. Fondet që duhej të mbështesnin fermerët, investimet dhe zhvillimin rural, u kanalizuan në fonde të rindërtimit, që sot ka shkuar me një kosto prej 1,3 miliardë eurosh e nuk po përfundon akoma 6 vjet pasi tërmeti ka ndodhur në Shqipëri. Sot bujqësia është duke u fundosur me një rënie ekonomike minus 1% dhe ky është rezultati i politikave cinike, që ndëshkojnë punën e shpërblejnë abuzimin. Ndërkohë që ekonomia e prodhimit, sidomos ajo e bazuar mbi fasonët, ka hyrë në fazën e saj më kritike. Humbjet janë të pandalshme për shkak të një rënieje të pakuptimtë të euros dhe një qeverie që i orienton miliardat e projekteve të partneritetit publik-privat te koncesionet klienteliste, te rrugët e florinjta, duke lënë 170 000 familje të sektorit fason në derë të papunësisë. Dhe këtë e bëjnë në një kohë kur çmimet janë rritur, kur taksat janë rritur, të ardhurat për frymë mbeten më të ulëtat në rajon. Kjo nuk është neglizhencë, kjo është braktisje e qëllimshme. Ne kemi përpara sot, fatkeqësisht, një sistem që ka kapur tregun, ka shkatërruar meritokracinë, ka rrëzuar konkurrencën, ka ngritur monopole me ligje të miratuara nga ky Parlament, një ekonomi që nuk ecën sipas rregullave të tregut e rregullave të kapitalizmit, por sipas kodeve të patronazhit politik. E kjo u vu re më mirë te të gjithë tenderët e dhënë nga ish-zëvendëskryeministrja, që sot duhet të ishte, në fakt, e dorëhequr për t'i hapur rrugë drejtësisë. Shikoni lejet e ndërtimit, shikoni buxhetin e koncesioneve, kontratat e PPP-ve, që ndahen në tryeza të mbyllura e fituesit përcaktohen me mesazhe. Ky nuk është modeli ekonomik i një vendi që aspiron Europën, është modeli i një ekonomie klienteliste që kërkon të mbajë në kontroll çdo gjë, përveç të ardhmes së qytetarëve, ndarjen e fondeve publike, por njëkohësisht edhe strukturën e ekonomisë. Prandaj Shqipëria e vitit 2030, që socialistët sot e reklamojnë si destinacion europian, në fakt është një vend pa kapitalizëm, i koncesionuar deri në palcë, i korruptuar deri në esencë, i pandershëm me shumicën e qytetarëve, ku torta e madhe e pushtetit ndahet çdo vit me copa për një grusht njerëzish. Kjo nuk është strategji zhvillimi, nuk është as mekanizëm i një demokracie hibride, që kontrollon të ardhurat, taksat dhe të ardhmen për të siguruar pushtetin. Kjo është më shumë. Në thelbin e saj kjo qeveri nuk beson as te puna, as te shtresa e mesme, nuk beson as te sipërmarrja, as te shqiptari që jeton nga djersa e nga puna e ditës. Kjo qeveri ka frikë prej njerëzve të punës, ka frikë nga pavarësia ekonomike, nga qytetari që kërkon të ndërtojë një të ardhme të tyre larg varësisë së buxhetit të politizuar, ka frikë nga njeriu që kërkon të ngrejë zërin, që kërkon të protestojë, që kërkon dinjitet, prandaj ka ngritur një ekonomi që u merr shqiptarëve çdo ditë e më shumë. Sot edhe shifrat makroekonomike tregojnë të njëjtën histori të dhimbshme. Ekonomia shqiptare, megjithëse zyrtarisht raporton një rritje prej 4%, në në realitet mbahet gjallë artificialisht. Nuk është prodhimi që e gjeneron këtë rritje. Ekonomia shqiptare nuk prodhon më, e ka humbur produktivitetin. Nuk janë industritë, nuk është eksporti, nuk është ndërtimi, nuk janë investimet e huaja. Investitori më i madh dhe shpenzuesi më i madh është shteti. Për herë të parë në historinë e post-tranzicionit, shteti është kontribuuesi më i madh i rritjes. Ashtu si në ditët e ekonomisë komuniste e socialiste, ku rritja mbahej nga shpenzimet e shtetit e jo nga puna reale. Taksat neto kanë dhënë kontributin më të madh në rritjen ekonomike, 1,97%, si rezultat i çmimeve të larta, si rezultat i konsumit të brendshëm të fryrë nga projektet e qeverisë, ku pjesa më e madhe e tyre janë korruptive, jo si rezultat i prodhimit të shtuar, jo si rezultat i biznesit, jo si rezultat i ekonomisë, jo si rezultat i investimeve të huaja. Rritja e pagave në administratën publike ka shërbyer për ta rritur artificialisht kërkesën, ndërkohë që sipërmarrja private ka dhënë vetëm gjysmën e kësaj rritjeje, nivelin më të ulët historik nga viti 1996. Nëse heqim shtetin nga ekuacioni, rritja reale është më pak se 2%, 1,97%, më e ulëta prej vitit 2013. Sektorët që deri dje kanë mbajtur në këmbë shtetin, duke nisur nga turizmi, energjia, por edhe, le të themi, ndërtimi, me gjithë pastrimin e parave që ka ndodhur masivisht në këtë sektor, në vitin 2024 kanë dhënë ndikim minimal. Ndërtimi, që të gjithë deklaronin e mburreshin si motor të ekonomisë shqiptare me lejet e betonit, ka rënë në 30%. Kontributi në 2023-shin ishte pothuajse 30, ndërkohë që sot është 13%. Apartamentet në Tiranë kanë shkuar në 2000 euro metri katror, duke e bërë jetën e çdo familjeje shqiptare të pamundur. E gjithçka ndodh në një ekonomi ku pagat rriten vetëm me vendim qeverie, sepse biznesi e ka të pamundur që të rrisë e të mbështesë promovimin e rritjen e pagave për punonjësit e sektorit privat. Ky është realiteti, një realitet i dhimbshëm, një realitet që nuk ndryshon me propagandë, nuk maskohet as me konferenca për shtyp, nuk harrohet as me spote qeveritare, sepse shqiptarët e jetojnë çdo ditë, e përjetojnë çdo ditë. Dhe pikërisht për këtë arsye Shqipëria ka nevojë për një vizion ndryshe, një model ku shteti nuk është konkurrent i sipërmarrjes, ku garancia e saj e shtetit është aty për të ndihmuar e për të mbështetur, por edhe për të suportuar punën, ku bujqësia nuk trajtohet si barrë, por trajtohet e konsiderohet si pasuri strategjike, ku rritja nuk blihet me buxhet, por prodhohet me punë, me dije, me meritë, me konkurrencë të ndershme. Një Shqipëri ku ekonomia nuk ndahet në pak duar, por ndërtohet në duart e shumëkujt. Një vend ku qeveritë nuk kanë frikë nga qytetarët, por qytetarët kanë shpresë nga qeveritë. E ky model ekonomik, modeli i pakicës, fatkeqësisht është kthyer arsyeja kryesore pse të rinjtë largohen, është kthyer edhe arsyeja kryesore e mungesës së rotacionit politik, me pushtet që blen, që përdor çdo gjë për të mos lejuar rotacionin politik e me projekte e kontrata që fatkeqësisht nuk janë në shërbim të qytetarëve. Faleminderit!